Там дроны, наверное, заниматься, правильно? Там дроны, наверное, заниматься, правильно? Да, лезем. Certificat în engleză, da. Mir zemr, hai. Ne vinim 100 metri la gard, ne vinim gari, să tai un zâmb frică e cam dar, să mă vină așa, nu este bun gustat, că duce un duar. Ia, nu i-am și duar, me ardu. Nga familjarët e tyre, ndërkohë që edhe po bëhet edhe ndoshta në këto momente që flas do të bëhet edhe largimi i tyre nga vendi drejt morgut të qytetit të spitalit ku pritet të bëhet ekspertiza nga mjekët e spitalit të Durrësit në Sida. Është një ngjarje në Sida që Atëherë, të dy persona që juve sapo përmendët, të paktën nuk më thonë gjë për momentin, ndoshta do të shikohet nëse kanë patur konflikte, apo çfarë konfliktesh kanë patur më herët, çka ka sjellë edhe ekzekutimin e dy personave, të cilët nga mbiemri duket se janë të afërm, janë vlezra apo kushëri të parë, gjithsesi, tani që po flasim po bëhet edhe titrimi, cili ka sjellë ekzekutimin e kushërive. Ashtu që e përmenda më herët, është dita e parë kjo në Durrës, e cila ka patur liri dalje, nuk ka patur më herët liri dalje si dita e sotme, që nisi aktivitetet, që nisin aktivitetet e vitë parë, se çfarë po ndodh në automjetin të Volkswagen, aty dhe ku gjenden dy viktimat, dy të rinjtë, të cilët janë ekzekutuar pak minuta më parë, ashtu që kemi thënë edhe një lirje. Faleminderit juve. Mua më mirë të numri 21. Kam komshin të njëra. Pas në vajber të arë këmë kam shkër, për vajberën të unë. Dali mu s'ka kolli vajber. Alo, po mu s'kam vajber të ku telefoni, mu s'ka pas jam shkarkuar akoma. Më vjen
se shpërndit. Pa, nuk po kam drotin e tonë, se kam marrë 11-ën. Të shkuj mos kam vajtër të kuj që po marim, të kuj që po flasim. Barbu, po. Ec. Eze pak. Me se leshe kaj. Me se leshe kaj. I vini kështu cip, cip, sa shu i mullonim mirë.